Përshëndetje miqë dhe dashamirë të dritares informative radiovala.com dhe të emisionit sporti shqiptar në Mërgim. Çdo javë unë them se emisionet janë të veçanta për mua, po kësa radhe është diçka pak me veçantë. Kjo emisioni 22 është shu special për mua, sepse ka janë disa arsye pse e bëjmë shu të veçantë këtë emision. E para është se teftuar kësa radhe kam një mikesh, një sportistëm të cilën e kam njohur që në hapat e para kur ka nisur ajo me sport, konkretisht me handball, edhe unë atër isha në hapat e para në gazetari. Bisedohet për handballistën Belma Beba, e cila vjen nga qyteti i Kostivarit e aktualisht jeton në Minhen të Gjermanisë. Me Belmen, ashtu si shtash, jam njohur para 12 apo 13 vitesh kur ajo luante handball për klubin e Kostivarit Universin atë kohë. Arsyeja tjetër është se nga ky emision Sporti Shqiptar në Mërdim do të niste e transmetohet edhe në një medium ku unë kam punuar dhe kam dhënë kontribut. Gjithashtu në vendlindje, në qytetin tim në Kostivar, në televizionin TV2, nga ky emision do të niste transmetohet Sporti Shqiptar në Mërdim. Pra, sot ky emision ka të bëjë me Kostivarin, Belma nga Kostivari, unë i Kostivarit, emisioni parë transmetohet në një medium të Kostivarit, prandaj jam pak sa i emocionuar, sepse është edhe një moment i mirë që unë të përshëndes dhe të falenderoj shumë përzemërsisht njerëzit në vendlindje në qytetin tim të Kostivarit, të cilët me përkrahin e me motivojnë e me përcjellin me këtë emision. Gjithashtu një përshëndetje të veçantë shkon për familjen time që e kam pasur edhe e kam krah gjithmonë. Përpara se të kaloj të biseda me Belmen, unë një prezantim të shkurt se kush është Belma e do ta njohim më shumë gjatë bisedës që do ta kemi në minutat në vazhdim. Belma Beba është një nga handballistët më të mira shqiptare të 10 viteve të fundit. Ajo ku ka shkuar që të ndeje ka qenë kampione. Ka nisë në Kostivar, pastaj në Shkup, në Struk, në Turqi, në Kosovë, a që ka qenë një nga më të mirët. Pastaj në Itali dhe se fundmi në qytetin e Minhenit. Nuk dua të flasë më shumë, do të lejoj Belmen të në tregoje për atë se qëfar ka arritur të bëje Belma gjatë karierës e saj si handballiste. Belma, kënaqësia ime të kem në emisionin Sporti Shqiptar në Mërgim, në një, si shtash, në një emision të veçantë, ndoshta edhe për ty, sepse edhe ti je shumë i lidhur me qytetin tonë, me Kostivarin. Përshëndetje, Gazafiu, isha pas dëshirë që të falenderojmë për ftesën, se më rikëtheve atë nostalgjinë, dhe më thonë, më rikëtheve vitet shumë brapa, atër kër i fillova, dhe më thonë, hapat e para me në bolë. Atër, në Kostivar, dhe më thonë, kam filluar në klubin Univers, kur i kisha 12 vjetë, edhe tani kam lujt në klubin Universit, atër ishte Univers Nishi, në krye trajnerit të Gjizi Kamberi, edhe kemi pasur pashtu edhe përkrahje prej tash është trajneri tanishëm e klubit jonë në Sfaris Elmani. E kemi pasur edhe mbështetjen e ti. Edhe kam qëndruar në klubin e Gosevre dhere në mërë më shënë 16 vjetë, më thonë në klubin Univers. Tani normalisht në ato vitet logarit isha si një ndër talenteve në të mirët të thuet atër në handballin e Maqedonisë edhe Belma, ma unë e duhet të ndërhyj këtu, profesor Gjizi Kamberi, trajneri i ty parë, gjithmonë materishteve dhe mendjën të verejtën të është merre për intervjistë Belmen, sepse kjo ka perspektivë dhe të arrinë shumë. Ndo është atër e ka pas me drejtë, nuk e di që profesori Gjizi më shlinë dhe sigurisht gjithmonë ashtu, thote, do bojshë ngolliste, po normal kur i ere, do shta e shef vetën, në momenti kur e tani e shef si kërën, dhe zbesohet e moment, din zbesohet ato sende, po me zonë vërtet, do shta jo me pun gjithka adhje. Dhe Belma pas Universit, aty i hapat e para,
Pastaj filluan ata lëvizjet e tua ku shkoi pastaj Belma? Në moshën 16 atë ishte klubi Kometalli Gjergje Petrov, atë ishte klubi më i mirë në Evropë. Kam qenë në shkollën e tyre, ishte klubi Eurostandard, do të thonë si klubi i dytë. Po, si në qendrimin e tyre, por aty isha një kohë, por me të them të drejtën mua fton bashkushte shumë të mira në klubin e Strugës, Strugzhandat. Dhe transferin e parë se ndrumisë, do të thonë e kam arritur moshën 16 vjeçare, me njerë kam kaluar në klubin Strugzhaka, në Superligën e Macedonisë. Edhe tani prej klubi Strugzhaka të qëndrova një vjetë, kisha me njerë ofertë prej klubit Metalurg, që ishte sigurisht krejt e dime ndë është klub me renome. Edhe me njerë bëra një kontrat 2 vjeçare, klubi Metalurg atëre ofronte të kem një kontrat 4 plus 6 vjeçe, ku nuk dëshirova, se ato sigurisht i shojnë talenteve që të bëjnë kontrata edhe normalisht të bëjnë lojtarë në klubin e tyre, po une bëra vetëm 2 vjetë, sepse mendove që do ketë perspektivë prej meje edhe prita që të bëjë edhe transfere më të mirë të lojtarëne, edhe kështu që në shkrujte vetëm një kontrat 2 vjeçare. Si dhe kishe karakterizuar këtë periudhë në vendlindje, flastu qofë në Gostivar, Struk, Shkup, sepse atëre në basë saj në atë periudhë të ka artë edhe ftesa për të përfaqësuar edhe Maqedoninë, si një ndërë shqiptarët. Hapi ma i masi ishte kërë bërë në transferin në klubin Metalurg, ku atë të regova atë kisha mundësin të tregoj vetën, sepse sigurisht atë, në me thonë, Gostivar atëre garon dhe në ligën e ty, në me thonë i pje, po Superliga, çdo kush e përqejf dhe sidomos ekipat e parë, ku Metalli, Metalurg e kështu me radhë. Edhe atëre e bëna hapin ma të masë, ku në moshën 18 vjeqare rrgojte edhe për në reprezentacionin, do me thonë, dërkomtare në Macedonisë. Edhe kjo ishte atëre, nëse nuk ka bo, ishte dikundi viti 2008, ku ishte edhe kampionat botror, do me thonë, për juniore më dërë 21 vjetë. Edhe aty ishte mendoj aty ku e bëra hapin ma të masë edhe kur e bëra atë, si të them... Edhe fillon të të qilin dyjërt? Po. Edhe pastaj filloj Belma të del edhe jashtë Maqedonisë? E vërtet, aty më kur isha, do më thonë, moshën të ndër veçare isha ti Metalurg, tani me njëherë, do më thonë, kisha 2 vjetë kontratë, deri në moshën 20 vjeqare dhe me njerë pata oferte prej shtetër, më stanë të ndryshme jashtë. Po, ma e pare ishte kur e pranove, ishte Kosovën e pranove, sepse ishte mafër Maqedonisë, dhe ndoshte emocionalisht isha ende e redhe, nuk ishe pregaditur të largohem ma largë prej shpisë. Edhe ti ke qenë pjesë e klubit Kastrioti, nësë ka bojtë po, Ferizajt. Kam qenë pjesë e klubit Kastrioti, dhe me thonë, Kastrioti është një klub, një dhe klubë më të mirë në Kosovë. Aty kemi fituar shumë trofe, dhe me thonë, i kemi fituar 4 titu edhe 3 kupa në Kosovë. Kemi qenë ndër klubë më të mirë edhe pashtu kemi luajt edhe EHF, dhe me thonë, gara ndërkomtare. Ka ndodhur, kemi kaluar edhe grupe në Evropë. Edhe të njëjtën vitë, do me thonë, jam shpallur edhe në bëllisje më e mirë në Kosovë. Do me thonë, dy vitë radhazi në Kosovë u shpallur. E pa konkurencë? Ashtu thonë Kosovarë, nuk e di. Betë më pastaj në Kosovë ke qenë edhe të Prishtinë, për para se talë të Prishtina, të Kastriotit kanë kështu të vequar. Nëse s'ka boj u patvoll në atë kohë se numrin tonë dhe t'a lejnë anë shumë, nuk dhe t'ja lejnë asë kërkuj t'a barte. Nëse s'ka boj numër 77, po që e numër një pasë. Êshtë e vërtet, ashtu edhe kam vetur, nuk e që deri më të një kërkush nuk e ka veshur numrin 77, po kemi kaluar, ju veç asaj do me thonë një edhe këshu njëtë private, do me thonë me shëqëri, të them drejtën unë e kam ma shumë shëqëri në Kosovë, sepse kam qenë gjatë ko, kam bjurë Kosovë, edhe kemi kaluar
te për mirë edhe këshu në loje dhe më kanë veshuar atë gjithë më kanë thënë një pen me kemi edhe tjetër zdobim një përso. Para se të kaluj në Prishtin, unë e kisha, tani kisha sigurisht edhe oferta ndryshme, më thonë prej shteteve tjera, po pasi luajta 3 vjet në Ferizaj, nëse nuk gabaj ashtu ka qenë, kam kaluar në klubin e Italisë, do me thonë klubi Salerno. Në Salerno. Po, edhe në Itali ka qenë shumë interesant atë vitë, sepse në Itali, do me thonë, transferuat vetëm një lojtare jashtit ka drejtë e luaj në formacionin e parë. Edhe ato më kam vequar, do me thonë tepër, e kam shikuar të gjitha ato videot edhe bisetet tani që i kam pas me menagerin tim, edhe kishë vendosur që atë vit të më marim mua në klub. Edhe në klubin e Salernos, do me thonë kemi qenë Serie A atje, si që shqytojmë ne këtë Super League, kemi qenë pashtu edhe kampion të Italisë, pashtu edhe shumë suksese kemi pas edhe në Evropë me klubin e Italisë. Belma, ku ke shkuar kampione? Ti ke bo kampione, se s'kan qenë kampione. Po jo, kështu kanë qenë ekipat mirë, të them drejtën se ndodhi dieta një sport kolektiv pa përkrahjen e lojtarëve vetë. Luan në rol, sigurisht math ajo edhe karakteristikat individuale, por edhe palë kolektive s'bëhet asgjë. Po ti ke një pozitë shumë interesante që organizon lojen. Ja rasisht, ndoshta, nuk ja rasisht këto rezultate që janë. Po, pozita e qendrës, pejtë ato që e lu pozitën e qendrës e din, së është pozitën e asë pak. Të më thane, kjo organizim të lojës, dhe të kesh ekip të lojës, dhe të kesh momentin kur e pason, momentin kur vendos gjojsh në gol, dhe me thane janë ma shumë sende aty, edhe së është pozitën e lejtë asë pak. Pastaj ke qenë edhe në Turqi? Pastaj, po, kam kaluar në Turqi. Në Turqi kam luetur 2 vjetë, njëtë edhe që në Super League. Do me thonë kam qenë klubin Çankaya-të Ankarës. Edhe tani kam qenë edhe në klubin Orduspor. Orduspor i ma shumë njëtë, do me thonë, emri prej futbolit. Kam qenë njaftë, do me thonë, klubi organizuar edhe ato. Edhe... Po ashtu edhe në Turqi kemi pasur suksese, ka qenë liga mjaft interesante, ka pas konkurencë të madhe në ligë Turqisë, që shumë lojtarë të jashtë për momentit luajnë atje në ligën turke, po edhe atje ka qenë një përvojë mirë, edhe në kampionatin turk. Po, një cikur, të mësën rival, kemi qenë Kastrioti dhe Prishtinë, edhe shumë interesant, ato që janë në Ligën e Kosovës, edhe ato që janë e ndjekin me sigurin intervjisën tonë e kuptojnë, është bashkë e rival, edhe kështu që asë kur s'ka besu se dhe bëj transfer në Prishtinë, po asë unë se pritja, po atë bitë unë do nacionit, të mësën në klubin e Kastrioti. E si u pritë? Po, të them, drejtëm të tiri kretari Prishtinës edhe ashtu e bëm një marveshje dhe gjithë mund të kemi urinë si klub, sepse të kemi pas konkurencë. Edhe, thani, këtë vit, a du kështë dash do me thënë bëhesh antare jona, se ato i të tënë që Kastrioti rasi klub, do me thënë, me donacion, me të sendet materiale, dhe tani u transferova klubin e Prishtinës edhe atë vit kutuam më bënë edhe kampionatin. Njëjtë në Prishtinë, edhe tani më të them drejten i fiton vetë, bilim personalisht gjitha suksesit, i arrita në Kosovë. Në thonë kupa, titujnë dërështë. Nuk të mungon të asë gjemë? Nuk mungon të edhe falë federatës, ju falëndërëm e dhe seriosisht më kam veqër shumë simbolisë, i ndolisë dhe me thonë dy herë më shpallën më të mirë në Kosovë. Edhe të një desha më një karirën kur të bëj dhe më të një transfer jashtë edhe me ndovë ndështë edhe karirën të përfundoj jashtë. Dhe ti tani je jashtë, sërishë. Tash je në Gjermani. Ashtu tash edhe pak ma përpara një ligë, ndështë jo e aty në niveleve ku ke qenë, po ndështë kualiteti i ligës mund tjetë ndështë e para partë me këto klubit më para prake. Unë ishte, kur ishe në klubin e Prishtinës, tani
Mendova për të ardhme, sepse në kritikin, sport është gjithmonë diçka e bukur, krejt, por e kemi të kufizum atë nivelin dhe rikur. Unë mire me sport edhe deshë dhe me thonë, të marrë do një veprim që mund të bëjë edhe diçka një perspektiv për jetën time private. Më thonë, unë e kam përfundu fakultetin e dizajnit grafik në shku, edhe me ndova të bëjë një transfer të kundi, si në Gjermani, sepse kisha oferta, edhe deshë dhe me thonë tani njëtën ku të shprize dhe profesionin si të fakultetit, dhe me thonë diplomatime të shprize, që të bëjë një perspektiv jashtë. Edhe këtë, edhe këtë arrite, e ke arritur. Edhe këtë arrita, do më thonë kërër të kyshe në Bundesligën e 2 Gjermanis, do më thonë Gjermania i ka tikun di 14 ose 15 liga, e ligat më të forte e në Bundesliga e parë, e 2 dhe 3. Do më thonë të një vinë ligat regionale Lani. Shumë e rapë, e parë deri e 3 e logaritë si një ndër ligave të forte. Edhe të të mbrejtë, unë e kërëshe dhe si në ligën e dytë është edhe i tretë, nuk ka do me thonë dalim faf, por unë e ndrova klubin për arsye për financët, do me thonë në klubin ku gjende momentalisht, që ndrojnë më mirë në kushte, edhe nuk luan do një rol të masë të them të drejtën e dytë ose e tretë, do me thonë është kvaliteti e ndrojnë të shumë masë. Për shumë të është të kam qenë edhe liga në Italisë, ku kemi qenë Serie A edhe më të mirët, por definitivisht nuk krasohet me një ligë Gjermanisë. Me një ligë Gjermanisë. Dhe më tjetër nivel, tjetër kvalitet, gjithë shka tjetër? Tjetër nivel, tjetër kvalitet, dhe më thonë puna, loja dinamike, ka shumë sende që janë shumë ndryshe prej shteteve tonë, se të thamë Balkanit e shumë Turqi, ku kam qenë ose Italië. Veçën për shikusit, dhe më thonë klubi ku garon të një quat vynë mite, po si... Ne garon në ligën e tretë, më thonë Bundesliga e tretë është të Gjermanisë, sezona do filluj, dhe më thonë mujë tjetër, me 17, por pregaditjet i kemi filluar në që pre mujë qërshorë, dhe më thonë, edhe pëse ndodhi kjo pandemija, por e kishim ato regullat njërë me distancën dhe për nuk kemi pas pausë, për që vazhdimisht kemi punuar edhe jemi të gachëm besojnë mujën e arshëm të përpillem së këto. Tani, qëfar synime shkeni për sezonin e ri? Ure një tjetë një sezonin mbarë edhe të kesh shëndet, mi gjitha. Mos kesh në një lendima këtë diqëti. Po, si të kesh falenderi. Synimi, sigurisht e parë është që të ngelim në ligë, sepse është shumë e kërpika Gjermani, si shashe dhe majret, që të ngelim, por sigurisht e jemi edhe të ku kreon e të abejtës, pëse jo, e jemi edhe të parët të ljumë edhe në Bundesligën e ty, por kjo do shiet me punë edhe do shiet si sa ka ndikuar pandemija edhe në endbol, nuk jetim edhe në vetë, të shojmë. Mbe të shihet. Belmar, ti vetë pak i përmende, po ja dhe një të të rikëtheme dhe pak se për këtë atyne arritjeve dhe më tënë atë nderin që e ke pasë, më shumë, jesh pagur lejtare me mirë në Kosovë, jesh pagur dhe si me mirë adhe të nenë Macedonia atje. Qëfar për ty janë këto të qmime, këto mirë njohje? Është knatësi, po të thënë drejtën besoj që kjo knatësi më shumë është për familjen time, sepse krejt e tim pak ne mentalitetin gostivarën, kërë i kështë 16 vjetë nuk ishte letë për i gostivarë, dhe më thonë një vajë si gostivarë, dela shtu letë në për transfera, por i falinderoj dhe më thonë familjes time që më kam përkrarë shdo moment, edhe mi kanë hapu dhe më thonë dyrët e para familje, edhe sigurisht ato kur i shojmë të sukses dhe me hirë, dhe me thonë është knatë si për tomë, shumë tani për mua që ato i shojmë. I e shpallur edhe në Kosovë edhe të nevet, cile në veçonë, cila është maj veçonë ta? Të me thonë ti e shë sportisë e vitin. E vërtet është ashtu, por gjdo ajo është problem e ka knatësin e vetë, do me thonë nuk mund të veqësh njërën. Se cilë e ka knatësin e ka
Dhe më thonë, është ndjenje mirë kur e din që mundin që e bën ti, prej kur që i fillon apat e pare dhe i punte dhe çdo vit ajo që problemet në një mënyrë, edhe ka veçantin e vetë. Që që për mua është pashtu shumë mirë edhe ndjem e kënaqër dhe me thonë gazetar si të ti, e shumë tjerë të Maqedonisë si më kam përpreja dhe Shabanin i kështë përmend dhe shumë tjerë që, dhe më thonë, që të gjithë karizës tim i kam përcjellur hapat tim, dhe më thonë, ka nejtë së vazhdim i bashkë për gjithë. Zhe, kjo, pa tjetër, edhe ne do të të falenderoj ty se ke qenë gjithmonë e gatshme për të bashkëpunuar dhe për të ofruar informacionin, gjithmonë një përgjigje aty për aty përgjigjes. Do të thonë nuk e hezituar se kam mbajtur, si thon, të arritësh mendjen dhe thuash jo se tash unë jam tjetër nivel. Gjithmonë ke qenë ai nivel komunikimi me mediat, me gazetarët, flas për përvojës time ka qenë gjithmonë shëmbullore dhe vazhdon të jetë. Me ftesën e parë ti u përgjigje pozitivisht, edhe unë ndjem sinqerisht ndjem shumë shumë i respektuar. Sigurisht, si që tërë që më knajësi është dhe me thone dhe ashtë me qita është dhe jemi edhe ta më puna, kjo është vullnet, ma shumë për mua që mi e përdo me thone që munduan ma shumë edhe të regojnë ma shumë rezultate dhe që jemi ma shpesh një intervista. Ashtu, po ku e përmendet kolegun tim, edhe pse është me vjetën mua Shaban Sinanin, edhe ai mu me përkra, me ndimon, me këshillon, edhe unë e kam një dashamirë të madhe dhe unë do të falenderoj kështu edhe në emrin tim. Shabanin do kisha veçur, sepse intervistën e parë timet karierës e vendi kam ato gazeta shumë mirë në arkivën shpim e rojtëm, se intervistët e parë i kam bërë me Shabanin edhe nuk harohen e të momente. Gjithmonë në i thash, kur kam nisu si gazetare dhe pastaj kur patakonun në TVK-a në Tetov, dhe e dinte se e ndjek sport në gjithmonë nga përmente, Bel ma kam intervjis me Bel, dhe më thonë, si e emër unë e patë ndëgjuar atë për para se një fëmi në ngostivarë. Po, ka qenë momentet mira. Edhe që sonë kujtojt unë kër i lezojt ato gazeta, dëshiroj këshu dëshiroj ashtu edhe tash kër i lezojt, thonë i ja pasko marri qëllimi. E bimë ato shkrimet ose shtypë, ato nuk, do më thonë, ato ngellin gjithmonë në një arkive dhe gjithmonë ngellin gjithmonë në bukër. E tash, e tha, a e ke arritur gjithë ato që fare ke rendruar? Ose ke mri diçka ndosh ma te përse se shke pritur? Se vete tha, e të një vajtë që gostivarit, në ato vite ti ke para 3-14 vite, ndosh ato hapat e para kur ke nisur, mosha e re, gjithë shka, s'ka qenë pëse e le. Po s'ka qenë e letë, po kur e këthej koma mrapa, ati më kam menduar që do ari deri diku, po mendojnë të një klubin më të mirë Maqedon, të ishe. Gjithë më në ashtu të në klubin më të mirë. Po më zonë, oke, u po atë vit me talur, u bo klubin, ari njëri edhe ishe më atë mirë. Se tani atë vit ra dhe klubi i komedali, gjë që Petro më të kur shkatruan atë vite, tani me talur, dhe tani shkova në Kosovë, më të mirë, tani jashtë, në Itali këshu. Do me thoni, sincerisht nuk prita se gjera do vinë hap pas hapi, po definitivisht do me thoni me pun arjet shumë. Plus të është të dhënë edhe mundësia të përfajtësosh edhe shtetin, do me thoni, kështu, parë nga këndi im, duket se gjithçka e ke arritur. Kisha bashkë edhe ofertë prej përfaqësues të Kosovës, do të thonë, por duheshte ta marrë në shtetësinë e dytë. Edhe ishën pak komplikime edhe në dokumentacion, kështu që nuk arritëm të me marrë veshje me përfaqësuesen e Kosovës, por me Maqedoninë ishte mirë. Me rëndësi për mua ishte kulmi që arritë të luajmë një kampionat botëror me përfaqësuese, kjo ishte për Maqedoninë në moshën 18 vjeçare, ishte një sukses shumë i madh edhe në ato vite, do me thonë, unë isha shqiptari e parë që ka luajtë në reprezentacionin e Maqedonisë. Edhe, nëse s'ka bëj, kjo përfaqësuese vazhdon të jetë e mbyllur për shqiptarët. Mund të jenë ndoshta akoma... Nuk e di, në përto dhe dhe të adhente, është mirë, dhe më thonë, atërë kërë kishte profesori Gjezi Kamberi klubin, ja dolin i talente, pse jo, ndoshta dikush edhe tjetër nëse e merë klubin. Sa e ditë për momentin është vetëm klubi meshkujve, fari se mani nuk kem shumë informuar po, në shprej vajzë. Po, klubi vajzëve nuk existon,
Fatkeqësisht, atëherë, ndoshta nëse kthehem një ditë në festival, do marr përsipër një iniciativë, do të them të bëj një pyetje dhe të nxjerrë disa talenta, sepse është ndjenjë mirë, sidomos edhe tash më treguan, së pak s'kam qenë, unë kam mësu në shkollën fillore Bratstvo e Edinstvo, atëherë ishte. Bashkimi tani. Po, bashkimi tani. Edhe e kishim bërë edhe aty në salën sportive një fotografi time, kështu. Si kujtime vishtë, është nga cje mirë, pëse jo edhe një prinder tjerë të shme vajzën e tyre. Me thonë, a është ta janë bol, ose volejbol, ose basketbol. Së është me rëndësi, po të punohet me grupë moshet reja dhe të dalin më shumë talente. Belma, cilat janë planet e ardhme për ty? Dhe sa gjatë dhe ti është handbolista aktive? Po të them drejtën për deri sa këshu fatmirësisht nuk kam pasur ende deri më të tani ndo një lëndim këshu serios si do ishte arsye të them ok, erdhë momenti tani. Ende ti vetën si tash, po ashtu si pare 10 viteve, ashtu do me thonë formën e kam konstante. Edhe të shohem, deri sa të vazhdojmë kjo formë, nuk të të liqem dhe. E pasi ta përfundojsh karrierën, a ke plane ti ta kapish kështu edhe punën si trajnere, ndoshta me handballin, cilat janë ato mendimet tu? Po, që ta një sarova këtë pjesë dhe ta cekë, ma kujtove, punoj si trajnere me grupë mosha të reja, të me thëmë të Gjermani. Te njëti klub, apo? I njëti klub, por punoj si trajnere, do me thonë, individualen. Do me thonë, kemi trajnere kryesore, edhe për klubit e kisha një ofer, ishe pasër dëshirë, do me thonë, disa asë teknika që i ke ti, ti mësojsh edhe në shkollën tonë bendoj, që që i kam pranuar edhe, mire më bashkë edhe si trajnere, që sigurisht që edhe nuk i kemi lejtë në sportisë, si që dim edhe në futbol njëtë edhe sportet tjera, shumica e lojtarve kam përfunduar karjerën atyre si trajnerë së të përkupe, për që besoj që ajo të jetë edhe që lim jem të vazhdoj si trajnere në Ligën e Gjermanisë, e sigurë. Faktikisht i veç se pas ke filluar atë rrugë. Kur kam filluar, ta është të shojmë së gradonisht, me kohë. Pelman nuk di për ty ka portfolio shumë, më vjen keq se këtë intervist e zhvillojmë kështu në përmjet video lidhjes ti në Gjermani, Minenu, në Bern, në Zvicër, po me gjitha të ishte një dëshire madhe ime që ta kem edhe një rrëfim ekskluziv prej teje, s'paku kësaj rrate ta kem, se ta sa e kohë kër i kemi bërë intervista, fatkesisht nuk kam diçka, po tash në këtë kohë ta kem një rrëfim se realisht kemi matë mire në handball edhe mburën, unë si gostivara, si shqiptar, mburën me ato, se qëfar ke arritur ti të bësh. Edhe ishte knejtësia jeme që të kemë në këtë emision, e të falendrej shumë që ndave kohë dhe ju përgjigje me njerë pa hezituar për të marrë pjesë në emision në sportë shqiptarë më gjimë. Falendiri për të fjarë edhe njerë, dhe më thonë falendiri për interesin që të regove edhe sigurisht të shfrytëzojmë rastin të përshëndesin gjithë kostivarit që të tarë në unë edhe familjen time me kostivar, por edhe ti nuk je edhe shumë lartë, ne sigurisht do shtatarë dhe ndo takoami, edhe mund të zhvillëm edhe një intervjit shumë drejt për drejt, edhe nuk jemi do me thonë një hen kostivar, jemi apër me shtetë, kështu që mund takoami edhe ti përshëndesim gjithë së bashkë. Sigurisht, unë nëmpile këto në këtë moment tua ta përmendë edhe një njeri i cile e kishte dëshirë dhe me morën telefon para disa ditësh për shumë pak ditë për para se e zhvillojmë intervistën dhe tha se Zgjim Veliu është një shok, një mik i yni, e tha, ka sam për tha kam një dëshirë, tha mund të tapë një përpozim, tha shurtna se Zgjim, tha bel ma pepe në një, thash po, e njoj e tha në mision, thash a ka fjallë, po duhet të tregoj thash se Belma veç e ka ptesin edhe mërenda pak diteve të zhvillohet intervjizit, duhet të falenderoj shumë nga zemra, se Zginin dhe gjithë bashkëtetare tonë, kostivarasit tonë, shqiptare tonë, cilat në ndjekin, në përkrahin e në ndimojnë, që të bëjmë diçka edhe ne të lejmë mbasi, dhe veprat mira.
Sigurisht, të jene do më thonë ma shumë vete të gostivarit, edhe unë e kam knatësin, këshu përmbalojme disa erë të akojme, këshu është njëtë edhe Shqipu Sinani, do më thonë i shëndrujiste dhe a i ka qenë, edhe basi ta përmbyllën, do më thonë edhe këtë intervjus, kësha pas qef edhe këto nuk e cek, do më thonë, hapat e parë kër i kam kaluar për i gostivarit, shku ka qenë shumë e vështirë, sepse ka qenë vështirë në aspektin material, ka qenë vështirë për mua, të zë sa duku do të duhet pak mbështetje, mbështetje në madhe kam pas shumë prej Shqipët edhe prej Paris Elmanit, do me thonë që të dy, kanë thonë, ne s'kemi mund, do me thonë, atë po të arrim, do shta se në bëllis, po t'i e ke perspektiven edhe shumë kanë shqipër para që të dy, edhe e kështë shprizu në emisionit të ndrastim që t'i falim të rëmë që t'i dhe. Edhe unë kam pas rastin të ndëgje fjalet më të mira dhe të ofrojnë në spaku atë përkrahjen qoftë edhe moralin, për shumë e kam përvojnë shumë mirë me Shik Sinan, babajnë e futbolistit Roni Sinanin, edhe i thëmë gjithmonë Shiku nuk, në tosha nuk kam arritur të japë më të mirën dhe të japë kontributin më të madhë për Ronin, po do zoti që në një ditë Eronit kalojnë si futbolist dikun të jashtë vendit edhe ja premtoj kështu publikisht se atë intervistën e parë të shkoj ku tjetë atje dhe të bëj për Eronin në shenjë falënderimi për babajnë e tij Shik Sinanin. Do ishte shenjë mirë dhe ide mirë qenka. A dhe ti do të t'jap një premtim se do jem një ditë në palestrë do vi do të shoh ta kem edhe një pamje edhe prej atje. E të ndjeja të knajtësin, të japë edhe unë atë përkrakin kësho direkt në salën e sportit, si një gostivara, si një mik, që një e mi gjatë ko, e që koa dhe rrugët kësho, ja, në kanë taktisur, në kanë shpëndane për Europë. Sigurisht, edhe të ishte për mua ndje një mirë, të isho dhe me thëmë bashketetarët e mi në publik, edhe sigurisht ajo është motivimi ma e madhë për një sportistë. Edhe të shiroj dhe gjithë më një mirë se ardhur edhe shpresoj që të shihemi atëherë kur i kemi edhe ndeshjet edhe të ketë edhe një arsye më tepër. Prandaj unë nuk di nëse kemi mbetur diçka pa përmendur, thash për ty ka shumë për të folur, po t'ja lem, një ditë një miku im tha mos e thuaj thas njëre të gjitha të letha dhe diçka tha dhe për herën tjetër, kështu që besoj se atë ti ke lënë diçka për të në për herën tjetër. Sigurisht, mire pas ka pas më kujtë. Belma, knajtësi i deruar, shumë i respektuar për arën tënde, unë të falenderoj shumë, të shiroj shumë suksese, ndjem vërtet shumë mirë që ky emisioni 22, ky bashkëpunim me televizionin TV2 në Gostivar, nisën me një emision, me një bashkëbëndase timen, me një mike timen, dhe ne i përshëndesim gjithë bashkëtetare tonë, Gostivarasi tonë, familje tona, ti nga Minheni e unë nga Berni, ju të shirojmë gjithat mira, të shëndet, besoj se edhe kjo puna që ne mundojmë të bëjmë, i bën krenar ato. Sigurisht, edhe njerë falimderit shumë për ftes, edhe shpresoj dhe dëshiroj që të shihemi sigurisht shtarën, për sëri. Falimderit suksese. Falimderit. Miq të Radio Valës dhe të emisioni Sporti Shqiptar në Mërkim, kjo emisioni 22 ishte shumë i veçantë për mua, sepse në basi kohë të gjatë zhvillova një intervjist, kësa radhe një intervjist të gjatë me një mikesh timen, me një bashkëqytetare timen, me një sportiste nga më të mire, të handbolistet më të mire që ka pas Shqiptaria, qoftë në Maqedoni, qoftë në Kosovë, e tash në mburrimi me rezultatet e saj që ka arritur edhe jashtë trojeve shqiptare, pra kisha të ftuar Belma Bembin me një videolidhje, me një bashkëbisedim në përmjet Skype-it, besoj dhe uroj që një emision të arshëm Belmen shkoj dhe të vizitoj atje ku është duke luajtur në qytetin e Minhenit. Nga këtu, nga ky emision i veçantë, dua të falenderoj shumë kolegët, shokët e mi,
në televizionin TV2 në Gostivar, aty ku edhe unë kam punuar për para 12 apo 13 vitesh, të cilët shprehin dëshirë, shprehin gatishmëri që ky emision të transmetohet në TV2 Gostivar, dhe unë me gjithë dëshirën më të madhe thash po, ky emision mund e ka lejen për të transmetuar. Duhet të falenderoj shumë nga zemra edhe ata të cilët na përkrahin, me përkrahin, me mbështesin mua ashtu siç tha Belma Beba, për ata njerëz se cilët e kanë përkrahur në jetë dhe mua janë duke më përkrahur, përveç familjes, disa miq të veçantë, Shqiprim Saliu, një ish karateist me nam dhe me shumë sukses në Zvicër, pastaj Besim Bublica, Lindim Jusufi, së fundmi edhe Nehat Recepi, pronari i restoranit Brunenov këtu në Bern, i cili ka hapur dyert të restoranit për emisionin Sporti Shqiptar në Mërkim, ka hapur dyert për mysafirët e mi. Faleminderit gjithë ata të cilët me çfarëdo forme, qoftë edhe me një telefonat, qoftë edhe me përkrahje morale, dëshirojnë të më ndihmojnë, dhe dera është e hapur për secilin, për çfarëdo forme, për të më përkrahur. Nga këtu, nga ky emision, ju lej takimi në radhës në emisionin e 23 me futbolistin e futsalit, me lojtarin e futsalit Dardan Maksutaj. Deri në emisionin e radhës, miru takofshim.